në kimin industriale, që sot në botë zë një vend kryesor në prodhimet e industrisë, sidomos në fushën e bujqësisë. Vazhdimi i fakultetit të inxhinierisë industriale ishte zgjedhja juaj apo e dikujt tjetër? Jo, kjo ka qenë zgjedhja ime, sigurisht, edhe detyrat që na ngarkoheshin atëre brezit tonë për të kontribuar në fushën e industrisë kimike. Si u ndjet kur ulën në orën e parë të leksionit të kimisë industriale? Kisha atë momenti që prisja që si do t'ishe lënda, në shkallë të vështirësish, të më takonde mua të njëtëshe në fushën e kimisë. Me gjitha të, ne më tepër me shumë koreshe kemi pritur qëndrimet e profesor Karajanit, që i të lëndë në kryesoret kimisë, me qenë se e theksoj dhe për juve se mund të kemi në të ardhmen, por ai nuk ronë më. Por kontributi tija për kimi ka qenë shumë i madh. Ai ka mbaruar në Francë, në Paris, dhe ka dhënë shembuj të shkëlqyer në rezultatet e provimeve të studimeve të tija. Emërimi ka qenë një maks për çdo kuadrë. Ju si e pritët dhe ku emëruat për herë të parë? Unë jam emëruar për herë të parë në Kuçov, ka qenë qendër e prodhimit industrial në fushën e kimisë, sigurisht, me origjinë nga përbërja e naftës. Masandej u transferova në Institutin e Studimeve Shkencore të Naftës në Kuçov, dhe pastaj më pru me transferim nëpërmjet organeve të shtetit në uzinën e plerave të azotikut, ku aty ju e drejt në fushën time të punës. Ka qenë një ndihmëse e madhe në bashkëpunim me specialistët kines, kontributi jonë për të dhënë produktin e ures të nitratit, të acidit, të amonjakut, të cilësisë shumë të lartë. Dhe kësaj, edhe këtij, si të është, detyrimi tonë, ne ja arritëm me sukses. Keni patur specializëm jashtë shtetit dhe si e pritët ju dhe ku? Unë jam shtetit, kam qenë në disa vende për specializim të mëtejshëm, që në Republikën Federale të Gjermanisë, në Francë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe kohët e fundit kam qenë në Turqi, Greqi, dhe aty sigurisht për rezultatet e punës tonë, kemi marrë atë, si të është, njohurinë e nevojshme për problemet tona këtu në Fier, dhe mendoj që rezultatet ka qenë të larta. Si rezultati kësaj, edhe uzinat tona ka qenë pararoj e zhvillimit industrial në Shqipëri. Ju jeni një intelektual shumë i kompletuar, a merreni akoma me libra dhe cili është libri i fundit që keni lexuar? E vërtetë është që edhe juve duhet mos pushoni se lexuari librat literaturën, se ju mban trurin në zhvillim dhe plotësoni gjitha kërkesat shpirtërore tuaja nëpërmjet librit. Kurse në fushën artistike, po, është e vërtetë, lexoj romane mjaft, edhe libra mjaft. Nga shqiptarët dalloj ose veçoj shqiptari Ismail Kadare, poetin dhe shkrimtarin Drito Agovi, dhe shumë të tjerë. Por, theksoj që dëshira për të marrë me libra ekziston vazhdimisht dhe këtë kohë gjej mbas viteve kur
janë miliruar nga detyrat e tjera dhe nga angazhimet e tjera shoqërore. Po libri i fundit që keni lexuar, kush është? Libri i fundit është një përmbledhje me poema me autor Timo Floko nga qyteti i Vlorës. Ai ka shkruar një libër të fundit fare para një muaji dhe është edhe filozofik, po edhe praktik. Kështu që janë të dy pjesët. Njerëzit sipas dëshirës mund të përkushtohen me kujdes leximit, sepse vargjet e tij janë çik të ndërtuara artistikisht me kujdes. Titulli i këtyre përmbledhjeve është Kërcim në bosh. Kështu ka titulluar arsyen e di ai. Unë jo thash që i fillim është pak filozofik përmbledhja e poemave, por është libër shumë i bukur. Kështu që ju uroj dhe juve ta lexoni. Ju gjithashtu keni qenë drejtor i një vepre shumë të rëndësishme në industrinë e rënd. Si e vlerësoni ju punën e drejtorit me punën e inxhinierit? Po, është e vërtet. Kam qenë rreth 10 vjet në detyrën e drejtorit, por përpara se të bësha drejtor jam përkushtuar detyrës së zbatimit të detyrave në fushën e kimisë. Dhe konkretisht duhet të punosh të përgatitesh për të bërë drejtor. Do të jesh i përgatitur në specialitet, se do drejtosh kuadrin inxhinier që ke në kontroll. Kështu që për të bërë drejtor është më lehtë se sa për të bërë inxhinier i specializuar. Prandaj ju ftoj të gjithë juve të përgatitni, të lexoni sa më shumë projektet, të lexoni sa më shumë detyrat që i ngarkohen në fushën e specialistit, me qëllim që ta kontrolloni shumë mirë prodhimin dhe më tej, kush ka dëshirë pasaj që të vazhdojë ngjitje në detyrë, ajo është një mundësi të gjithë juve që mund të realizoni këtë lloj dëshirash. E ka menduar ndonjëherë vënie në punë uzinat e plerave kimike zoti Andon? Uzina e plerave azotike tani ndodh në gjendje për mendimin tim të parikthshme, të pariparueshme. Për shkak të qëndrimeve shumë me edukat të ulët të njerëzve të pandërgjeshëm. Dhe mendoj që në qoftë se e theksoj këtë, do të ketë dëshira të tjera që shteti të ndërtoj vepra të tilla, unë personalisht do të jemi parë që do të ngulkëm që këto të jenë në distanca të larta që mos përfshin rrezet e qytetit të Fierit për shkak të pasërtisë së mjedisit. Mbasi këto uzina kimike në mënyrë të natyrshme, natyrale, e kanë, si thuaç, cilësinë që edhe shkarkojnë atmosferë mbetje kimike të natyrës amoniakut, të natyrës acidit, të natyrës produkteve me përmbajtje acide, si gazi karbonik e tjerë. Dhe me këtë duhet të them që për të kaluar në detyrën e drejtorit, po punosh mirë, është detyrë si gjithë të tjera. A ka ndonjë mesazh inxhinier Andoni si intelektual dhe qytetar? Mesazhi im është, unë shikoj në pamjen tuaj që jeni të gjithë njerëz inteligjent dhe për këtë i përshëndes. Ndërkohë, duhet të them që jeni në fazën ku duhet me njerë të kontaktoni me librin. Ky është mesazhi im i parë, të kontaktoni me librin. E dyta, jepni mundësi nëpërmjet shkollës apo drejtuesave tuaj që të organizoni ekskursione pune pranë veprave industriale, ku aty rritet dashuria për specialitetin dhe dëshirat tuaja. Dhe treta, mos u ndani librit. Librit në gjuhë tuaj e theksojtë edhe në shqip. Mbasi të dyja
bëjnë të tërën. Jo vetëm në një gjuhë, edhe me kaq realizojnë detyrat. Mundohuni të shtrini horizontin tuaj, sigurisht, kjo bëhet në rrugë graduale, por punoni sidomos në gjuhët e huaja, mbasi prurja e dëshirave tuaja, e eksperiencës së prodhimit, në këto libra është mjaft e gërshetuar bukur. Për këtë, unë kam besim se ju do ta kryeni në vazhdimsi. Por ama jam dhe me këtë, që kam dëgjuar, sikur vjet në disa kurse të përgatitjes të formimit tuaj, qoftë për gjuhë tuaj, qoftë për lëndë shkencore, pranë mësuesve që organizojnë në tematika me para. Kjo nuk është e ndershme dhe nuk është kërcënore. Ja, unë konkretisht që kam mbaruar, edhe shokët e mi, kem mbaruar në kohë shumë të vështira, nga pikpamja e familjes, por asnjëherë nuk kemi paguar para pranë mësuesve për të bërë kurse private, me para, me lek. Nuk është normale kjo. Këto janë detyra që ka mësuesi për t'ju edukuar juve. Edhe shteti bën shpenzimet veçanta për të paguar mësuesit. Prandaj unë ju porosis që të mësoni sa më shumë, të rrini pranë librit e teksoj sa më shumë dhe të dini gjuhën tuaj sa më shumë. Inxhinier Andoni, ju falenderojmë shumë për seriozitetin e kthimit të përgjigjeve nga ana juaj. Por pyetjet për ju nuk kanë mbaruar ende, sepse ju do të përballeni me pyetjet e